Gjykata e lartë ka prishur vendimin e apelit të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për ish prokurorin e Vlorës Aurel Zarkën, i cili ndryshe nga gjykata e posaçme kërkonte rikualifikimin e veprës penale si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Përmes një njoftimi bëhet e ditur se gjykata ka dërguar çështjen për rishqyrtim me një trup tjetër gjykues. Zarka bëri rekurs vendimin që i prishi dënimin me 2 vite e 8 muaj burg në shkallë të parë, duke kërkuar rëndim të veprës penale si grupi i strukturuar kriminal, me argumentin se nuk mund t'ia rëndonte situatën penale. Zarka u shpall fajtor për akuzat ushtrimi ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, e kryer 3 herë, e kryer në bashkëpunim 2 herë, korrupsioni aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë të drejtësisë, e kryer në bashkëpunim, korrupsioni pasiv i gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të organeve të drejtësisë për dosjen Toyota Yaris.